Mirë më gjesë ndëruar të shikues dhe mirë se takohemi në 16. rubrikën në regull të shëndeti si gjdo të djelë në Mirë më gjesë i Kosovë. Sot kemi vendosur që të flasim me psikologën Eman Skeja, ku të diskutojmë një temë që vërtet vazhdon të jetë shumë shqetësuese, kuptohet për pjesën më të ndjeshme dhe më të bukur, për fëmijët, është pra bullizmi. Pse po ndodh pikërisht kjo? Dhe cilat janë moshat apo nga cila mosh fillon të preken fëmijët nga kjo dukuri shumë e rëndë? Për gjitha këto ema. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi Brikena, ju falënderit që erdhët. Është temë me të vërtetë që duhet ta diskutojmë dhe temë që besoj që duhet të jetë në çdo orë mësimore të diskutohet edhe me mësimdhënësit. Dhe të bëjmë kampanje të ndryshme sepse çdo ditë më tepër po i dëmton fëmijët bullizmi, i cili në gjuhën shqipe në aspektin e të kuptuarit më mirë për prindrit tim më të hapur është ngacmimi social, i cili bëhet ngacmimi edhe në aspektin psiqik, në aspektin verbal dhe në aspektin jo verbal. Kote fundit, mjetet e ndryshme teknologjike, tendenca për të ngacmuar fëmijët ka që po rritet, po bëhet shumë e madhe. Gjithmonë bullizmi ka qenë pjesë e jetës së fëmijëve, sidomos kjo ndodh më së shumti nga bashkëmoshatarët në shkolla. Por duhet të kemi kujdes se jo patjetër ndodh vetëm në shkollë, sepse bullizmi ndodh edhe në rrugë, edhe në lagje, edhe kudo që fëmijët krijojnë raporte sociale. Nuk një vend, nuk një mosh. Fix, është pikrisht kjo. Zakonisht me atakimi më i madh është tendenca e fëmijëve, për shkak se ata nuk e kanë vetë mbrojtje, nuk e kanë akoma të zhvilluar lokusin e kontrollit dhe fëmijët nuk din ku ta adresojnë këtë. Problematika më e madhe që ka pëndon në kulturën tonë është sepse bullizmi ekziston në botë gjithmonë. Por problematika më e madhe që është duke ndodhur për momentin është sepse nuk din fëmijët si të mbrohen në këtë raport dhe nuk din fëmijët ku të raportojnë, si të flasin, sepse nuk kuptojnë saktësisht se çka po ndodh. Dhuna në përgjithësi, sepse kjo hyn në kategorinë e dhunës psiqike. Dhuna në përgjithësi në kulturën tonë identifikohet si mjet edukues. Fillimisht duke u nisur nga familje, sepse familjet dhunën e shohin si mjet edukues, ku fëmija ndihet jo mirë, dhe ata ushtrojnë dhunë psiqike, dhunë fizike, për ti edukuar fëmijat. Kjo ndikon që më pas ata fëmijë të bëjnë këso lloj sjelljesh ndaj bashkëmoshatarëve të tyre. Patjetër, sepse pikërisht prindrit në këto grup mosha janë shumë të prirur që fëmijëve të tyre t'ia tërhekin vazhdimisht vërejtjen që të kenë kujdes në raport me dhunën që mund të ndodhë në shkollë, të mos shtypen nga fëmijët tjerë në shkollë, por në anën tjetër janë pikërisht ata që në shtëpi bëjnë reagimet të tilla ndaj fëmijëve të tyre. Dhe ka dy ekstremitete. O fëmija kalon në kategorinë e një fëmije i cili me të vërtetë ndjen nevojën për ta ngacmuar dikë, për ta poshtërsuar dikë, për t'i ushtruar dhunë psiqike dikujt, apo e kundërta, fëmia ka tendenca të mbyllet shumë në vete dhe të jetë personi që atakohet nga të tjerët për këtë dhunë psiqike. Dhe në këto dy ekstreme zakonisht i gjejmë fëmijët të cilët nuk kanë familje shumë të shëndosha, të cilët në marrëdhëniet e tyre familjare kanë problematika të shumta. Andaj dhe problematika është pse këta fëmijë nuk raportojnë, sepse nuk kanë ku të raportojnë, nuk kanë persona mbështetës ku të raportojnë. Prandaj tendenca kryesore është në përgjithësi edhe prindërit, edhe fëmijët të kuptojnë dhe të edukohemi që ti themi jo, ti themi ndal dhunës psiqike, ti themi ndal bullizmit, ngacmimit në shkollë, edhe në shoqëri, duke ditur se cilat janë ato mekanizma të mbrojtjes. E përmendet mekanizmat e ma pra, si ta kuptojmë apo cilat janë ato shenja që edhe fëmiu i reflekton më pas kur të kthehet në ambientin e vet familjar apo si prindi në këtë rast edhe të kuptoj që diçka nuk është duke shkuar si duhet. Po, duhet të kemi parasysh. Zakonisht kur fëmijët kanë bullizëm në ambientet e tyre shoqërore, ata e kalojnë në një pjesë të internalizimit të problemit dhe zakonisht kanë tendenca të mbyllen shumë në vete në raport me treguesin e emocioneve të tyre. Përsëri po ndalim te kultura, sepse nëse ndalim te kultura ne duhemi me ditë se kjo nuk është problem një ditor, dy ditor, nuk është një problem që mund ta zgjidhin prindrit sot për nesër. Është problem kulturor, të cilin ne duhet të kuptojmë si prindër që ne duhet të flasim për emocionet e fëmijëve. Çdo herë kur fëmia vjen prej shkollës, tendenca kryesore është sa more, si kalove në shkollë me nota, si kaloi testi. Asnjëherë si u ndive sot,
sa ishe i mërzitur ose qa është diçka që të gëzoj sot, asnjëherë nuk ndarë. Anës emocionale as pak nuk i kushtohet. Jo, as pak, ndoshta shumë pak rëndësi. Shumë pak, bile, bile, po. Edhe në këtë rast nëse shumë pak i kushtohet anës emocionale rëndësi, atëherë si fëmia ka me pas aftësinë për të shprehur emocionin e tij. Unë kam pas sot një ditë shumë të mërzitur në shkollë, vazhdimisht shokët dhe shoqet flasin për mua diçka, flasin për dukjen time, flasin për mësimin jo të mirë timin, sepse jo çdo herë vetëm dukja është ajo që ngacmohet, por ngacmojmë, kemi tendenca shumë të ndryshme që ngacmojmë. Dhe fëmia vjen në shtëpi dhe fillon të kompleksohet pastaj për karakteristikën e dukjes ose të mësimit ose në çka do që po atakohet ai fëmijë. Dhe sa më tepër që fëmia fillon të mbyllet në vete dhe identifikohet nga persona që e ngacmojnë këtë fëmijë, që ky po ndihet keq dhe ky po ngacmohet dhe ky po e përjeton këtë, fillon edhe më tepër të vazhdojë. Domethënë është një cikël, të cilën e përcjell, futet brenda atij ciklit dhe sillet brenda atij ciklit. Dhe tendenca kryesore ku e kemi është që fëmia fillon të futet në një cikël ku e ka shumë vështirë të t'ia dalë vet. Prandaj gjithmonë fëmijët kanë më shumë tendencë të mbyllen vetëm, të fillojnë të kompleksojnë për dukjen e tyre, prindrit mund të vrejnë karakteristika të tilla tek fëmijët ku ata nuk duan të diskutojnë shumë me prindrit e tyre, sepse ata fillojnë të besojnë që ata i kanë me të vërtetë ato karakteristika. Prandaj duhet të kenë shumë sidomos në bosha mbi 11 vjeçare, sepse gjithsesi fëmijët në moshë më të hershme mund të kenë tendencë për të treguar, për të raportuar në aspektin që ka ngacmuar dikush. Nëse ne edhe në ngacmimet më të vogla i themi mos u mërzit se kurrë nuk është kjo fëmijës tonë, nuk pi japim hapësirë atyre që çdo herë të na paralajmëroj. Ka raste të shumta ngacmimet më të mëdha që ndodhin në shkolla janë pikërisht në tualetet e shkollave. Po, pikërisht ndodhin në tualetet e shkollave, ku tualetet sigurisht ne e dimë që vajzat dhe djem janë të ndara në secilën shkollë, publike, private. Por këtu më së shumti ngacmimet mund të ndodhin në shkolla sepse aty është ambient ku nuk kontrollohet nga mësimdhënësit, nuk kontrollohet nga asnjë person i administratës së shkollës. Që do duhej të kontrollohej. Po, sigurisht. Dhe në raste të tilla ndodhin më së shumti raportet të tilla. Andaj prindrit i lutem që të kenë shumë kujdes në raportet me fëmijët e tyre, në kontaktin me fëmijët e tyre, të flasin sa më tepër për kohën edhe gjatë pushimit çka po ndodh, sepse në orë të mësimit ata janë të kontrolluar nga mësimdhënësit, por kur nuk janë mësimdhënësit, çka ndodh në oborrin e shkollës, çka ndodh brenda tualeteve të shkollës, kjo është ajo që neve duhet si prindër të na nxis këtë pyetje në vazhdimshme si po ndihet fëmia jon. Të mos harrojmë është bërë një studim në të cilin kanë raportuar, janë marrë disa shkolla në pyetje dhe është raportuar për të parë cili është ambienti më i rrezikshëm për fëmijët në aspektin e ngacmimeve. Më së shumti ngacmimet ndodhin në oborrin e shkollës dhe në tualetet e shkollës, sepse korridoret e shkollës përsëri janë në mbikëqyrje të menaxhmentit të shkollës dhe janë vazhdimisht personat që sillen. Në pushime, tualetet dhe oborri i shkollës gjatë ardhjes dhe shkuarjes në shkollë, fëmijët kanë tendenca më së shumti të ngacmohen qoftë në aspektin fizik, por më së shumti në aspektin psiqik. Ema, po folëm deri tani prindërit në fakt si ta kuptojnë gjendjen e fëmijës dhe gjithato nëse ka ndodhur diçka apo është abuzuar me ta në ambientit e shkollës, po personeli shkollor, mësimdhënësit, aty, çfarë duhet ata të jenë të kenë të shtojnë një kujdes pak më të veçantë edhe kësaj problematike edhe të përcjellin më shumë nxënësit e tyre se çfarë po ndodh me ta? Brikena, UEQ-të ndryshme në Kosovë japin investime shumë të mëdha për pjesën e trajnimeve të mësimdhënësve për pjesën e dhunës strategjit. Pikrisht jam dhe unë pjesë e përfshirë si trajnere për trajnime të tila dhe për të rëndësuar, falënderit shumë. Investimet më të mëdha janë në këtë fushë për momentin. Për neve është shumë e rëndësishme, do ta jepja si një mesazh shumë të shkurtër, është që të kuptojmë me të vërtetë edhe mësimdhënësit se cilat janë shenjat kryesore tek një fëmijë që të identifikojnë saktësisht kush është ai brenda klasës që po ngacmohet, sepse mësimdhënësit këtu kanë një rol të madh. Fuqizimi i atij fëmije brenda klasës gjatë orës së mësimit, pikërisht atij fëmije i cili po ngacmohet nga të tjerët, e bën një kufi mbrojtës të atij fëmije ndaj fëmijëve të tjerë, sepse kur fëmijët identifikojnë që mësimdhënësi ka marrë në mbrojtje një fëmijë të tillë dhe po mundohet të fuqizoj aspektet pozitive të atij fëmijës në mënyrë të dukshme, bie kjo tendenca. Por më së shumti prindërit duhet t'i japin këshilla fëmijëve të tyre. Gjithmonë ngacmohen fëmijët të cilët janë të gatshëm për të prekur, janë të gatshëm të pranojnë
reagimet jo të mira nga të tjerë. Po dhe kjo ndodh sigurisht duke filluar, siç e thamë në fillim, nga ambienti familjar, pra aty buron pothuajse gjithçka. Absolutisht, sepse nëse një fëmijë vazhdimisht merr kritika, vazhdimisht merr ofendime, poshtërsime të ndryshme, ai fëmijë është shumë përthith gjëra të tilla dhe është shumë i gatshëm edhe në një ambient tjetër të mos di ta luftoj. Fëmijët të cilët janë luftarak, të cilët me të vërtetë e kuptojnë çka është ngacmimi psikologjik dhe si unë mund të më mbroj ngacmimin psikologjik duke bërë tjerëve, duke i bërë stop që nuk duam të dëgjojmë fjalëve të tillë, do të lajmëroj me të vërtetë në tek mësim dhe nësi im. Dhe nëse përsëri ata, sepse ata kohën ata, nëse ti lajmëron do të ndodh ty kështu, pas orës mësimit do të ndodh kështu, sepse ty mësim dhënë se të mbron vetëm sa janë në shkollë dhe në oborin e shkollës duke shkuar në shtëpi nuk të mbron më pas. A karakteristikat e tilla i bëjnë me undi keq fëmijët, sepse me të vërtetë mund të ndodhë diçka. Duhet të vendisohen prindërit sepse ata janë fëmijë dhe deri ku mund të jetë kufirin e fëmijës, çka mund t'i bëj fëmijës tjetër. Të kuptojnë mbështetjen e prindërve se un jam me ty, se un do të mbështes ty. Nëse një fëmijë nuk ka mbështetjen prindërore dhe ka frikë të shprehë me prindin gjëra të tilla, sigurisht ai fëmijë është personi që do të ngacmohet dhe do të atakohet prej tjerëve. Kurse zakonisht fëmijët të cilët ja dalin me ngacmimet, janë fëmijët të cilët kanë vetbesim shumë të madh që dinë edhe fjalën e thënë, dinë me kuptu saktësisht pse po atakohet dhe dinë me kthy në mënyrën e njëjtë. Andaj prindërit duhet të kenë kujdes në çastin e tyre me fëmijët, sepse këto fenomene vijnë gjithmonë nga familja. 0 deri 6 vjet i kemi fazat e para, ku ne fëmijës japim vetbesimin, ku ne fëmijës japim zhvillimin, japim të gjitha. Pastaj është shumë vështirë të përmirësojmë disa gjëra, por asnjëherë nuk është vonë përsëri. Ema, nga se minutat ikin shumë shpejt, kur jemi në veçantim me ty, dhe kemi tema, prekim tema cilat vërtet janë për të prekur dhe për të diskutuar, ka se gjithë shka fillon në qysh nga më të vegjelit dhe më tutje dhe dikon në shoqërinë tonë, të kemi një shoqëri sa më të shëndosh, por pole mjaftë dhe se, për atë se si të silën prinderit apo se si të kuptojnë, po ke dhe diçka për të shtuar që dhe një t'ju drejtosh prinderve me qenë se thamë, e përmëndëm disa herë, prej aty njësë qito që, prej familjes. Po pa tjetër, Brikena, sepse prindrit duhet të kenë mesajin e kjartë. Jo çdo herë janë notat ato që e bëjnë një fëmijë të ndihet mirë, të ndihet i sigurt, të jetë i suksesshëm. Suksesi gjithmonë fillimisht fillon prej një fëmije me një vetbesim shumë të mirë. Një fëmijë që ka vetbesim ja del në çdo aspekt. Dhe vetbesimi nga kush vjen? Vjen sigurisht nga ambientet ku rritet, nga personat. Nuk është e lindur. Vetbesimi fitohet. Nuk është diçka që trashëgon, por është diçka që fitohet prej familjarëve, prej rrethit ku rritesh. Sigurisht që asnjëherë nuk është aktër vetëm familja, por familja është baza e kësaj. Nëse një fëmijë merr fazat e para, hapat e para nga familja, përkrahjen e parë nga familja, ky fëmijë bëhet shumë i aftë për me luftu më pas në ambiente të ndryshme. Në zakonisht unë shumë shpesh e ndi fjalën që le të mësohet me hek, sepse në jetë do të ketë sfida shumë të mëdha. Një që e ceke shumë shpesh ndëgjohet, le të mësohet, le të ballafaqohet me problematika të shumta, le të rrëzohet. Po sa çndron kjo? Tashi. Kjo është kështu. Prindërit le të aktivizojnë fëmijët e tyre në shtëpi, sepse ata janë një pjesë e shtëpisë. Le të aktivizohen edhe në punët e shtëpisë, le të aktivizohen edhe në punët kur fëmia i ka 12-13 vjet. Duhet të filloj të kryej punë të cilat duhet i kryej vetë. Por kjo nuk do të thotë që unë ta mësoj të ofendohet sepse do të di të luftoj nga të tjerat. Kjo nuk është ajo pikërisht që ne psikologët mundohemi të themi familjarëve. Ajo që po mundohemi të themi familjarëve është që ta bëjmë të Zotin të luftoj vetë në jetën e tij të përditshme, sepse nuk do të na ketë gjithmonë neve mbrojtje. Fëmijët të cilën kryejnë punë të veta vetë, mund të gjenden në ambiente vetë, ata janë fëmijë gjithmonë më të suksesshëm, më të Zotit për t'ia dalë. Por kjo s'do të thotë që fëmijët që ofendohen nga familja, që mësohen të ngacmohen nga familja do të jenë më të Zotit. Përkundrazi, nëse fëmijët ngacmohen vazhdimisht nga familja, torturohen në aspektin psikologjik nga familja, kjo i bie që përkundrazi ky fëmijë ka tendenca të vazhdojë këtë tendencë edhe nga bashkëmoshatarët e vet, sepse ti je më i madh ndaj fëmijës si prind dhe ti nuk i jep fëmijës hapësirë që të mundohet të luftojë ty në aspektin psikologjik. Edhe kjo i bie që ky fëmijë do ta humbat ndjenjen e luftimit për të ditur këtë fenomen për me u shmang nga ky fenomen dhe ky fëmijë do të jetë shumë i gatshëm të pranojë ngacmimin nga të tjerët. Andaj kur e themi mesazhin që fëmijët të jenë të Zotit e vetës, kjo nuk i bie që ti ofendojmë fëmijët që të jetë i Zotit dhe të mësohet me ofendimet e tjerëve. Kjo bën efektin e kundërt. Kjo jep efektin e dëmshëm, të cilën ti e bën fëmijën shumë të gatshëm të përthith informata të tilla dhe të mos di ti luftoj.
Iman falenderoj shumë që ndave kohë sot për na dhënë këto këshilla, sigurisht dhe besoj që kanë shkuar në veshët e prindërve. Ne natyrisht do të ritakohemi sërish për diskutuar për temat e tjera, ja që nuk kanë fund, sidomos çësia e më të rriturve ndaj fëmijëve, duke filluar nga prindërit, më pas mësimdhënësit e kështu me radhë. Të qirojmë punë të mbarë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë Brikena. Ju mirpres çdo herë që kemi tema të bëjmë, sepse me të vërtetë temat për fëmijët dhe adoleshentët, për familjarët nuk kanë fund. Andaj jeni të mirëseardhur sa herë që ne kemi tema që me të vërtetë ja vlen të bisedojmë. Shumë faleminderit. Është baza çdo gjëje fëmiu. Faleminderit em. Visar, të ju të nderuar teleshikues. Këtu dhe po e përmbyllim rubrikën për ditën e sotme Shëndeti, pra ndoqet intervistën me psikologën Emma Skeja. Ne natyrisht do të ritakohemi sërish në të dielën e ardhshme, por ju themi, si çdo herë, vazhdoni të keni kujdes për shëndetin tuaj, duke mos e lënë fare anash dhe atë mendor. Miropafshim.